Një ditë pas publikimit të fotos së Arben Frogut me drejtues të lartë të policisë së shtetit, ministri i Brendshëm Flamur Noka mohon implikimin e zyrtarëve vartës së tij. I pyetur nga Vision Plus, zoti Noka ka kundërshtulmuar ata që akuzojnë, duke deklaruar se shumë shpejt do të dalin në dritë informacione të reja për implikimet e politikanëve me biznesmenin Arben Froku. Koment për fotot? Ajo është një foto e para 2 vjetëve. Komentin e kanë bërë vetë pjesëmarrësit. Nuk duhet të lidhet ngjarja, sepse çdo insinuat e krijuar rreth fotos krijon probleme në hetimin e ngjarjes, kështu që unë do të dëshiroja që të mos merreshin me këtë histori, të merreshin me, të fokusoheshin edhe ju si media tek ngjarja. Ndërsa për sa i përket lidhjeve të zotit Froku me politikën, do t'ju bëjmë me dije shumë shpejt gjëra të tjera që do të ndryshojë komplet e gjitha ajo orientim që keni bërë. Kryeministri Sali Berisha më njëherë pas ministrit Noka tha se Ministria e Brendshme ka gjithë mekanizmat për të zbardhur të vërtetën, por nuk sqaroi nëse në këtë kishte parasysh dhe hetimin për zyrtarët e policisë në rast se do të vërtetojë implikimi i tyre. Një gjë është e sigurt, që policia ju përgjigj flak për flak dhe më shpejt se kur identifikimit të autorëve të këtij krimi të shëmtuar. Ministria e Brendshme ka të gjithë mekanizmat për të zbardhur çdo të vërtet rreth këtij krimi dhe prokuria e përgjithshme. Ata po punojnë dhe unë kam besim të plot për zbardhur gjithçka rreth tij. Përgjatë një aktiviteti të sotëm ku ishim të pranishëm zyrtarë të lartë të policisë së shtetit, ra në sy shmangja nga dera kryesore, ku prisnin kamerat e zëvendës drejtorit të policisë Agron Kuliçaj, i cili gjithashtu ishte pjesë e fotos implikuese. Ndërsa i pyetur nga Vision Plus, drejtori i drejtorisë së krimeve të rënda në policinë e shtetit, Tonin Vocaj, nuk ka pranuar të prononcohet.